Romaneska, perimja e re e fermave shqiptare. Romaneska është një nga perimet më interesante që mund ta gjesh sot në treg. Ajo bie më njëherë në sy për shkak të formës dhe kurorës krejt jashtë zakonshmes, dhe megjithatë ka shumë konsumatorë që hezitojnë ta përfshijnë atë në ushqimet e tyre të përditshme. Romaneska i përngjan shumë brokoli dhe lule lakrës dhe ngjan me një lule të mirëfillt. Kjo perime kryesisht gjendet në Itali, por së fundmi ka zbarkuar dhe në tregjet tona. Ajo është një nga perimet më të shijshme, por dhe me paraqitjen më të veçantë që do të gjeni ndonjëherë. Disa ferma me numër të konsiderueshëm hektarësh në vendin tonë po e kultivojnë me sukses, duke lëvruar kryesisht tregun e huaj me këtë prodhim. Romaneska është një perime pasur me hekur, një mineral që rrit prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Kjo nënkupton se organizmi i furnizohet me më shumë oksigjen dhe ushqyes, përmirëson funksionet e trurit. Rritja e qarkullimit të gjakut është thelbësore për funksionet e trurit. Sa më shumë oksigjen dhe ushqyes të shkojnë në tru, aq më të shëndetshme dhe më të shpejta do të jenë funksionet e tij. Lufton infeksionet. Antioksidantët, vitaminat dhe mineralet e kjo perime ndihmojnë organizmin të luftojë infeksionet dhe sëmundjet. Përmirëson tretjen. Në të njëjtën mënyrë si brokoli dhe lule lakra, edhe perimja romaneska është e mbushur me fibra të dobishme që përmirësojnë tretjen. Ajo ul kolesterolin dhe sheqernat. Fal pranisë së fibrave, romaneska arrin të ul nivelin e kolesterolit dhe mban sheqernat nën kontroll. Forcon zemrën. Fal hekurit, vitaminës K, acideve yndyrore omega 3 dhe vitaminave të kompleksit B, zemra do të jetë më e fortë dhe shëndet plot. Largon radikalet e lira. Fibra dhe antioksidantët në këtë perime shërbejnë si mbrojtës kundër radikaleve të lira, të cilat shkaktojnë probleme të rënda shëndetësore. Por si ta gatuajmë romaneskën? Kjo perime është shumë përdorimshe, si brokoli dhe lule lakra, por ka sugjerime të panumërta për gatimin e saj. Ato mund ta kavërdisni thjesht me pak vaj ulliri, hudhër dhe gjalp. Ky i fundit i jep tufave të romaneskës një shije fantastike, ndërsa hudhra plotëson në çdo detaj. Mund ta gatuani me avull dhe ta spërkatni me pak uthull dhe vaj ulliri. Mund ta përzieni ato me brokolin dhe lule lakra në gatimet me djath, makarona, me pul, me çdo gatim tjetër që ju dëshironi. Mund të jeni më krijues dhe ta kombinoni ato edhe me spinaqin, me lakrën, pse jo, edhe me perime të tjera. Provojeni.